Dhe jam në studio, pra me regjizoren Eni Jani, e cila ka vënë në sken këtë shfaqje që sapo e mësuat nga inserti. Eni, si ishte kjo, më duket një sfidë shumë e vështirë në ratë parë që të marrësh gratë e burgosura, të ndjerësh nga qelitë e tyre dhe ti ngjisësh në skenën, do të thënë ti bësh edhe yje në fund fare. Ato do kënaqen shumë kur ta dëgjojnë këtë pjesë, por un punova për një muaj e gjysëm në ambientet e burgut. A, i zhvillova atje prova? Pa tjetës. A, shumë interesant. Është, po pra, është, se mendova thash që për dit i mernit, i dërgonit, është pa, në sigurit të rep, sigurisht. Por ajo kërkon një penjim shumë të madhe dhe duke qënë se është vetëm një regjizor që mund të shkojt punoj, nuk kam se dalin të gjitha gratë. Të ratë aktorë që të, ose ato aktori që u përzgjodhën, ose 6 vajza ishin. Un kam punuar intensivisht çdo ditë me vajzat, u bë prezantimi i komedisë, mendova që do ishte mirë që të ishte një komedi, se për vetë situatën në cilën ato janë, kanë nevojë që ta marrin pak më sportivitet edhe me humor, pse jo? Patjetër. Ka qenë një proces goxha i bukur. Atyre i kanë ndryshuar ditët. Normal, një muaj e gjysë që ne kemi bërë prova atje. Është punuar tamam siç punohet me aktorët e teatrit, në kuptimin që është marrë pjesa, është zbërthyer pjesa, është bërë analizë pjesës, është bërë analizë personazheve, kanë dhënë idetë të tyre si e mendonin që mund të ishte personazhin, aq sa mund të kenë mundësi, sa mund të kishin ata mundësi dhe si e kuptonin ato personazhin apo edhe vetë komedin. Bashkë punonin fort me njëra tjetrën, e pash që kjo gjëja i bëri mirë pikërisht edhe në këtë pjesë, në punën në grup, në komunikimin me njëra tjetrën, edhe nëse mund të kishin ndonjë moment që mund të kishin ndonjë ftoje me njëra tjetrën. Atërmbetje jo, se aty dosdoj ke pothuajse gjatë gjithë kohës punët bashkë dhe me njëra tjetrën janë gjithë kohën, po ndonjë ftoje, kjo gjë i bëri që të afroheshin edhe më tepër, ndikoi pozitivisht edhe kjo gjë. E morën me shumë qef, sigurisht që u përzgjodhën ato që shprehën dëshirën. Nuk mund të bëjë dëshirën apo bërë edhe audicione. Këtë do ata, nuk mund bëjë dot një audicion të mirë fillt, sepse për ato që nuk kishin interes, nuk bëjë dot audicion, por në ato që shprehën interes. Qoftë edhe për të ndarë rolet brenda. Një lloj audicioni, u bën disa leximë, duke ndryshuar personazhet edhe aty ku dha ato vetë ndjen veten që ishin më afër dhe kishin më me knajsi që ta interpretoni rolin, për shumë kishte vajza që i pëlqente ideja që do luani personazhin e një mashkulli, sepse aty edhe rolet e meshkujve i kanë bërë femrat, ka dhe meshkuj, ka dhe femrat, kështu që nuk mund të lejohet që të hynin personat të tjerë. Pastaj e bukra ishte që gjithë pjesat ishte me vetë persona që ishin brënda, që dhe që vuanin dënimin, mos të bëjë një ndërthurje aktorve me në momentin kur ato do të arrinë që do bëhen aq profesionistat, luajnë edhe me aktor profesionist, do ishte shumë bukur pastaj. Por e veçanta e kësaj ishte që ato ishin dhe pjesë e festivalit të gruas. Duke qenë se ato po bëhen një punë me Femfestin, duke qenë se po bëhen një punë me këto gra. Dhe për mendimin tim kjo është përtej argëtimit, është diçka shumë do me thënë se për ta, që mbi të gjitha ndikon tek vetbesimi i tyre, ke ideja që ata ta marrin veten, të besojnë ke vetja e tyre dhe të besojnë pse jo që ato mund t'jenë në gjëndje që çdo gjë që ta marrin për sipër, janë të zonjat që dhe ta bëjnë dhe ta çojnë deri në fund, pse jo dhe një shfaqje teatri. U bëm pjesë e këti festivali, që ishte një mesaj shumë i bukur, duke qënë se dhe moto e këti festivali ishte him për veten, dhe nuk ishte gjë më të bukur, që gra që vuajnë dënimin dhe janë në konflikt me ligjin, të ngrenin këtë lloj himni për veten e tyre në ditën e gruas. Kështu që ishin shumë emocione bashkë ditën e shfaqjes, sigurisht që u ndjen shumë mirë që të pranishëm kishin edhe dy ministrat e drejtësisë dhe atë të Shqipërisë dhe të Kosovës. Kam gjetur një bashkëpunim shumë të mirë me ta. E kujt ishte ideja? E imja. Unë punoj shpesh me gjërat të tjela, prej 2 vjetësh. Ne pa hasur më përpara, në institucionit të mbyllur dhe situash në persona në konflikt me ligjin, është hera e parë që punoj. Më parë kam punuar me fëmijë,
pa kujdesin prindëror, tek shtëpitë e fëmijës, kurse këtë radh është provoja me gratë, ta filloni me gratë. A e ndjeni ndonjëherë përgjegjësinë e arratisjes së ndonjë gruaje? Që mund të ndodhte, po jo. Ato kanë dalë vetëm një ditë nga institucioni. Që mund të ishte kjo lloj frike ndoshta. Nuk interesonte edhe atyre sepse vetë shkojnë ndonjëherë në dërmend që mund ta shfrytëzoni këtë rast për të... Nuk di ta them se edhe nëse do i kishte vajtur në mend, nuk do ma thonin mua, do ta thonin, por nuk besoj që i interesonte sepse nuk është aq kollaj e para dhe e dyta do zgjasnin dënimin e tyre, kështu që nuk i interesonte kjo gjë. Sidomos tani që janë dhe në prag të amnistisë edhe pjesa më e madhe sidomos dhe vajzave që kishin shprehur dorëshinën që të luanin, i kanë mbetur shumë pak kohë, kështu që nuk kishin interes të bënin veprime që t'i prishnin punë vetes tyre, kështu që e kuptoj. Do t'jepet sërish shfaqja? Jo, jo. Jo, është mirë, beto... unë mendoj që mund të jepet brenda për brenda institucioneve. Kjo po do të ndodhë. Mund të shkojmë në burgun e të miturve në Kavaj dhe pse jo të lëvizën edhe në për burgjet e tjera në Shqipëri. Por që të jetë me dyert të hapura për spektator të rastësishëm, nuk besoj, sepse kërkon një masë shumë të madhe sigurie dhe është pak e vështirë kjo gjë. Kemi disa pamje ekskluzive që do t'i komentojmë tani. Po. Mund t'i shfaqim? Cilat janë? Kush janë vajzat që luajnë? Apo? Personazhet që po interpretojnë. Tani, ai që është ulur në shezlon është personazhi Alberit. Këto janë disa foto, pra. Këto janë disa foto. Është personazhi Alberit. Me kapele është Çomja, në qoftë se e keni parasysh komedin shi në plazh. Është Sanda, bashkëshortja e Çomës me fustanin me lule. Dhe personi që po pi kafen është Dajzeno, personazhi Dajzenos. Unë nuk mund të shprej më tepër që të them emrat, se mbase edhe nuk më lejohet, se duhet jem shumë e kujdesshme që të them emrat e vajzave dhe nuk dua ti përmend. Më përlatje është... Apo vetëm kjo foto është? Jo, ato janë foto të ndryshme nga shfaqja. Po, ja dhe janë momente të ndryshme. Kjo është një foto që është bërë në fund me gjithë... Kjo është foto me ministrin? Po, me ministrin, është dritoresha e Fenfestit, është dritoresha e Burgut, edhe është ministria e Kosovës, e drejtësisë të Kosovës. Nuk e di, nëse e pam në foto rolin e Lira Diamantit, tek shi në plazh. Po, është vajza bjonde. Lira Diamantit. Vajza bjonde, që është këtu me fustanin bejzh të gjatë. Ajo e luan rolin e Elvira Diamante. Si, që është si bjonde? Që është bjonde, po, është bjonde, po. Dhe Viktor Zhusi, kush ishte? Pas Alberi. Vajzës. Alberi është ajo që është pas vajzës. Pas vajzës me fustanin të gjërë, pas jetës. A, po, po. Që janë të dy personajët bashkë, po. Ishte janë me paruke, se flokët ka të gjatë, po, i kemi përshtatur. Pra, më kalonin një foto tjetër, sepse dukeshin më qartë aty, pra, këto personajët. Këtu është Dajzeno, flokët e saj janë shumë të gjata, ja, ajo e ka paruke. Do thënë, kjo është kjo është Elvira, po thënë. Elvira me Viktor Zhustin. Me, jo me Viktor Zhustin, me Agim Shuke në ndjerë. Ah, okej. Viktori pa... është personazhi tjetër që e shpikova pak më parë, që, ja, ai që është e ullur në shezlon që po pi kafe. Kush e realizoi më mirë rolin që erdhi më afër? Jo, nuk di të them, ishin të gjitha shumë mirë të përkushtuara dhe në mënyrën se si i kishim ndarë si karaktere, si personazhe, gjithsecili ka lëvizur na ka ecur në linjën e tyre. Disa nga ato vajza kanë mbajtur edhe kanë luajtur edhe dy personazhe. Njëra prej tyre, dy prej tyre kanë luajtur dy personazhe, dilnin në skenë, ndroheshin, vishëshin, hynin në rolin e personazhit edhe dilnin në skenë. Kështu që kanë qenë goxha të impenjuara të gjitha dhe kanë punuar me goxha përkushtim. Madje e kemi lënë në një kohë pak më të vonë, pse jo të bëjmë edhe një shfaqje tjetër, por këtë radhë duan dramë. Që mund të luajmë shtëpinë e Bernarda Albës dhe duke qënë se janë të gjitha personazhe gra, e kanë më të kollajt të pjesë që për të përshtatur. Është dramë, por i pëlqen edhe të... Besoj që hyre pak a shumë në historitë e tyre, çfarë kuptove nga këto gra? Të një pjesë, po. Të një pjesë sepse nuk kam dashur kur që ti pyes drejt për drejt, se është një gjë që nëse duan ta shprehin, pa tjetër, nëse duan ta ndajnë në të kundërtën, nuk më takon që ta bëj këtë gjë. Thjesht jam marrë, më tepër kam punuar me to, me pjesën e shfaqjes, edhe nuk është se kemi hyrë te kjo pjesë, di që kjo gjë i bëri shumë mirë dhe indikoi jashtë masë mirë, pozitivisht, me zore prisnin,
e shprenin që kur punojmë këtu, harrojmë që jemi në burg, e harrojmë atë pjesën e burgut kur merremi me pjesën e shfaqjes. Di të them që ishin shpirtra shumë të pasur, dhe mbase kjo ka të bëjë edhe me vitet që ato kalojnë atje dhe koha që kam për të reflektuar edhe çfarë kam bërë dhe ajo që kërkojnë nga vetja arsyet pset, njeriu mbase atje ka kohë mjaftushëm që ta bëj këtë gjë me veten. Por kaq, më tepër nuk tentojnë dhe nuk duan t'i prekin. Janë gjëra që i kanë të veta të thellë brenda dhe nuk duan që t'i ngacmojnë. Dëgjove për shembull histori të cilat ndoshta ishin bërë pishman për atë që kishin kryer apo unë mendoj që pishman që ishin penduar. Kur bën një vepër që është e dënueshme nga shoqëria, sigurisht që mund bëhesh pishman. Por jo të gjitha janë të këtij parametri, po themi, që të bëhesh pishman, sepse një pjesë janë edhe me gjëra të vogla që kryesisht ato që, kanë të bëjnë me veten tënde dhe më shumë ke dëmtuar veten tënde, nuk është se ke dëmtuar dikë tjetër dhe pishman më tepër, po themi, njeriu ndihet kur ka dëmtuar dikë tjetër sesa gjëra që i ka tek vetja. Po pastaj kjo do një analizë shumë të thellë se varet në çfarë thanash kanë qenë, në çfarë kushtesh kanë qenë, pse kanë qenë të detyruar ata bëjnë ose jo atë veprim, kështu që nëse thell brenda tyre, ajo mund të ketë qenë nëse po marrim maksimumin e gjës, marrjen e jetës së dikujt, brenda vetes a mund ta quaj edhe si vetmbrojtje, që ka qenë e detyruar ta bëj. Dhe unë nuk di ta them sa pishman ose jo është në këtë pjesë, sepse unë nuk di si ka qenë jeta e saj dhe nuk mund t'i bëj dot një lloj analize dhe të kuptoj. Pishman si jetë njeriu sigurisht çdo njeri do bëhej. Por tani varet çfarë ka kaluar dhe pse është detyruar që ta bëj. Dhe në pjesën më të madhe kur dëgjoj ose aq sa dëgjoj, mua shpeshherë më duket vetmbrojtje sesa veprim që, por ligji është një përgjithë, kështu që. Okej. Të falenderoj shumë Eni që ishe në studio me mua dhe patjetër që të mirpres në studio për projekte të tjera të cilat janë shumë të veçanta si gjithmonë që ti vën. Faleminderit. Miq të dashur, kjo ishte pasditja për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër në të njëjtën orë 17:05 me mua Gerta Gixharin, drejt për drejt këtu nga Radio Televizion Publik Shqiptar. Mirupafshim.